Pe, da, asta memorie. Ce ce? Mira, ce? Da, asta bro. Due. Ah? Ah? Io no. Oh, come ho tu die. Poi te c'hai na vaga dolem tarsi. Ah, dolem tarsi. Memorie, ma fa. Oh, tu di. Ah, stene. Ah, ce Dora copes. Ola morosim. Ola morfis dike. Mor faca. Mor let. Ka po shkam me këto shkollë let. Me këto shkollë? Po po shkojnë katën mbretim, thash, me nxon ai lep. Lepra me shkolla? Me shkollë bre me nxon leprat, po ti more, hey, po ti s'ka e ka bën këtë shkreti në buton. Po mjeli bim industriale. Du mu boj pasun. Hajde, shej. Dasht. Me te, me te. Po çfarë bim industriale si e ka mbjellë ti? Ma fel, ma fel. Po mbjelli lesh leco. Lesh, lesh po mbjell. Lesh? Po mu më gjete me nërme hun parafis njëkës me bo hajgore me mua? Jo vallohi leco s'po bëj hajgore, his po mbjelli lesh. Aj leshi rritët në shpinë doshit, e ju në ora brasim. Qe? Unë nuk po mjeli lesh doshit për hajvan bre. Po unë po mjeli bim industriale. Lesh dërzhove, sa mërë vesh. Shtëllë. Hadi, hadi. Shtëllë. Hadi, mjohë. U zdi pëse për e lohë që t'i snike ati. Mas pari të oka jo nuk e bëleshe. Hajde, zinë që pe bon. Po edhe me bon. Hajde, nuk ta merë kërkush leshin bre ti. Se s'ko më shqiptor që puno me leshmo. E, që të ki gabim letë. Po punoj gjinja fort bile, edhe fort fitim të madh bile për lishi. A provollat e ci me mua? Po kush e njeri që ka fitu me lish? E, a njeri është që ka tezës tame. A mërë vesh? Ajo, o punësu të tatë hujt, apo mërë vesh? Me një grusht lesh qira ku bon, apo mërë vesh? E une, me dash zoti, në qita dy e këtirë, që shë ku menue, mu më po lishi, ashtu qysh une ku më planifikue, lecë, ku karalokit, shkelëm. Milionet. Mo bre, mil t'i lëshë unë për shkaj me ndzun lje pra cim. Jo, e mora vesh. Hadi, qenë. Shtëne.